E ndëruar zonja kryetare, e ndëruar kolegë deputet, nëse në vjeshtën e vitit 2013 do të kisha qenë në këtë sallë me përgjegjësinë e deputetit, ndoshta nuk do kisha patur paragjykime të mëlla për një rezolutë si kjo e sotme. Një herë mendoj duhet besuar gjithkujt, sepse mosbesimi po shndrohet në virus në shoqërinë tonë. Besoj që të besosh është virtyt, është vlerë shoqërore, tradhtia ndaj tij është vesë, bartësit e përsëritur të këtij vesi janë fajtorë ndaj shoqërisë. Ju mund ta quheni edhe rezoluta e mirëqenjes, e mirëvajtjes, e mirësisë, kush ju ndalon. Ju mund të bëni një rezolut edhe për klimën globale, arin polar, pinguinet, për vlerat ushqimore të zogjve. I keni votat, bëjeni. Ju po qeverisni, kush ju ka penguar të mirë qeverisni, mungesa rezolutës, kush ju ka nëzitur të vraponi nga skandali në skandal, nga grabitja në grabitje, nga hajduteria në hajduteri, ky tekst dy faqesh. Për ne që kemi jetuar në këtë vend prej 11 vitesh, kjo iniciativë është paradoksi më sfidues, më cinik, më provokues, kur keq qeverisësit na flasin për mirë qeverisje, kur të korruptuarit na ftojnë të bëhemi më të ndershëm, kur të padrejtët na thonë jeta jonë ka kuptim vetëm për drejtësi, kur të paditurit na akuzojnë për mungesë dijesh, kur të gavarexhinjët për mungesë çime elitare. Natyrisht duhet dyrim. Pasardhësit e atyre që të çonin në kamp për qëndrimi, në depersonalizim, kufizim mendor e fizik, në inferioritet kombëtar nëse shfaq iluzionin e Europës, të japin leksione Europe, parabola integrimi, me rezoluta të dizintegruara nga realiteti. E vërteta zërrejnë të ndjesa, shfaqin një herë të vetë me humanizmin e pendesës. Aty fillon konvertimi juaj në Europian, deri tani jeni qertë të neokomunizmit. Të pak të një për jush, të dalë, t'i kërkoj falje Europës dhe Amerikës me servilizmin që ju karakterizon, me pragmatizmin që keni, kur ju duhet për gjikat e ple retorik që me dekada hollën familjare tuaj mbi ta, se jeni bi të dikujt, një për të dikujt, ikni një herë të vetme, fshihuni nga krenaria kriminale e së shkuarës. Reflektimi mbi fajin është purifikues. Hetuesit e komunizmit flasin për reformën e drejtësi. Kjo është hija e zezë mbi këtë reformë. Padronet e kushtetutës e të institucioneve na flasin për harmoni dhe respektim të tyre sot kur Shqipëria të gjitha i ka formale, vetëm në letër. Ju mendoni se jeni individ, jeni vetëm biologjikisht e tillë, politikisht nuk jeni. Madje vendi ynë i ka në letër edhe të vërtetat e dhimbshme, mbi to mazhoranca për çartet e përqesh. Thyen fjalë si arra në gojë. Shqipëria po boshatiset, më shumë se shifrat zyrtare që japin, e prekim dhe e shohim kudo me sy. Shqiptarët po i dëbon qeveria, po i dëbon kryeministri, keq qeverisja, që kur nuk bëhet mirë qeverisje, po i dëbojnë ministrat e ti, këtu nga pas, që e kanë barkun lastik, drejtorit e tyre dhe të tijet, kryebashkiap Zabrhan, që heli miliona euro në fushat, për të shumëzuar nga rëmbimi i paras publike, po i dëbon drejtësia e vonuar me 125.000 dosje, të cilat kërkojnë 25 vite për të gjykuar, drejtësia familjare, krahinore, korporative, e cila arreston liderin e opozitës pa akuz, pa provë, pa hetim. Shqiptarët po dëbohen nga zyrtarët e shtetit, ku çdo zyrë i iken detyrimit për të dhënë drejtësi, sepse drejtësi nuk jep vetëm gjykata, drejtësi duhet jap çdo zyrë e shtetit. Pastaj le mos flasim për rishfetet. Kryeministri Edi Rama shkon në Athinë dhe Milano për të instrumentalizuar emigrantët në funksion të zgjedhjeve. Edhe pse ju ka mohuar të drejtën e votës për të zgjedhur. Unë thellë për të jasaj që me koshiencë, a ju për cilë mendoj se në subkoshiencën e ti
po ju kërkon falje për dëbimin, eksodin, ku e kumët e lartë, sa të që përënduria otomane ju shkaktoj arbërve të cilit a i dje i citoj në Itali. Nacionalizmi po shëndrohet në strehen e rilindazve parilindje. Një qeveri, një kryeministër, një mazhorancë, që qëllim të vetëm ka pushtetin e jo shtetin, forcën e sundimit dhe jo sundimin e ligjit, shuarjen dhe dizintegrimin e opozitës, kontrolin autokratik e kapilar të shoqërisë me komisaret e patronozhimit dhe kumbaret e krimit, nuk ka bazament etik të propozoj një rezolutë të tillë. Ajo ka lidhje me këtë qeveri, rezoluta pra, sa që ka lidhje Sultan Abdul Hamiti në Churchillin, Enver Hoxha me Kennedyn, Kasapi me kirurgun, qytetari zakonshëm me kriminelin e pazakonshëm. Por ajo ka lidhje të forta, aq sa që kanë incineratorët me mafian, sterilizimi me hajdutët, zgjedhjet e vjedhura me 56 banda të shpallura në ndjekje si dikur operacioni forca e ligjit, të cilët pasi u lajmëruan të ikin, mund të rikthehen për të provuar me vjedhje zgjedhjet që kemi pas një viti. Kjo është një sfidë për ju, zoti ministri i Brendshëm. Shqipëria sot ka vetëm një institucion demokratik, në sintoni me zemrimin e shoqërisë. Ajo është vetëm opozita, i vetëm institucion legal e moral, edhe pse ju kërkoni t'ja rrëmbeni legalitetin, edhe pse ju ja keni arrestuar liderin në vitin elektoral. Opozita sot nuk ju voton kundër, nuk ju voton pro, madje nuk ju voton fare, në këtë gënjeshtër dhe hipokrizit e re. Thjesht ju një autorsin e gënjeshtërës, ju një pronsin e patrupsis, ju drejton gishtin për korupcionin vanitos e kapilar, për pengimin e përdorimin e drejtsis, për tribalizmin e institucioneve, për asgjësimin e demokracis, për pengimin e integrimit dhe së shpeti do ju heq karrigen ku jeni ulur nga maja se cilës po shkretoni këtë vend. Faleminderit. Fjala për zotin Taulant Balla, 10 minuta në dispozicion, më pas zoti Blendi Klos.